shumë mërgjimtar që jetojnë në vendet të ndryshme të botës, kanë marrë rrugë për në atë vetë që të presin festën e ndrimit të motëve së bashku me familjarët e tyre. E janë i të presim së bashku. Prej cilit vend ke ardhë? Prej Düsseldorfit. Sa ki plan me najtë? Një dy javë. Po, mendoj që kjo ardhë për me i festu vitin e ri me familja, po? Familja, normal. A vjen shumë shpesh këto? Dy herë mjetë maks pauti. Një va, do një me na prit, ta shatja? Normal, gjithë dhe herë, si në shpiti u jeni. Prej Zvicrës këne ardhë, këne flëtëru me aeroplan, jene ardhë shumë mirë, edhe ju përshëndes juve të gjithve. Një dy javë kene plan me nejtë, jene të përmalumë shumë. Gëzohemi që jeni edhe ju mirë, edhe në këna mëri mirë. Ju dëshirojmë gjdo të mirë një jetë, po festat për të fund vitit, vitin e ri, edhe mi pa familjen. Mirë se vene, derën qele kene. I veç ju dëshirojmë shnet mirë, edhe rrugë të marë, e mirë se na vene ju pritmi me gëzim. Pesh Zvicrës, 90 ditë kismet. Për të atrit e Kosovës e ka mesaj, sa ma shumë e nejnë vendlindje në vetë. Se me vend ta nuk o kërkon. Qefin e kanë me dollë jashtë, amo jeta ma mira është këto. Atje është jeta, po është jeta për të ujtë. E për rininë e tuën, sa ma shumë mu punësu, me nejnë shpijat veta, në venet veta, në shtetë vetë. Sa e keni plan me qëndru? Për me kalu vitin njëri i këtu dhe për me i ka për që kemë punë kështë. Ndrego, e tash kur tek një andeja, e keni plan me na prit neve apo jo? Pa tjetër, pa tjetër, e na pregaditë gjithë. Ajni përgatit? Po, po, po. Qëfar ndërmarje këri marë? Po, sigurisht për më kënë që sa më të knaqën atje, si kur të lumë, të si kur naqë e kur vimin këtë vend të në qena shumë knaqën, po besoj se dhe të tini atje të knaqën me neve. Në ke ardhë? Prej Zvicrës. A mujtë e më ardhë? A ke rruga e ljotë shme hec? Jo, shumë mirë. Kur buhet në pyti për vendlinjën tonë, asë njerë nuk është e ljotë shme. Dhe më onë, sakrifikujmë gjithë shka për vendlinjën tonë. Po besoj kë ardhë që me kalu vitin e ri me familjarët? Po, pa tjetër. Për festat e fund vitit kemi orë që me kalu më pranit familjes. Edhe tash një pytje të fundit dhe kam, a do një jo me na prit mas një ave apo jo? Pa tjetër, gjithë banë dyrë qeljen. Dhe banë dyrë qeljen? Familje me kushdo që ka mundësi, të na mundi me orë. Na këni prit, jo dhe pse i na orë në familje të une në rejthin të unë, mirë po edhe në të ne, jënë gjithë her mundësi të qelë për me orë. E Düsseldorf. Që sa vite nuk e konë këto? Për ne vjetë, për vitën i ri. Po, be, që shë ja. Na pritë në të më në, ashtë dhe sigurët, nuk e ndalë një telefonat. Sigurët, po, që shë ja. Punë private kështu, po, shkurët. A vjen shpesh këto? Po, 4 herë në vitë. 4 herë në vitë, ko që ashtë? Po, gjithësysh, po, po. A jënë veç fjallë, a? Vetëm me hargjimet të ju, ja. Me hargjimet tona, kështu jo. Ju presëm si e mas mire,